ose ministre. Pra, këta janë përgjegjësit, Flavio, dhe këta janë ushqit dhe me këta duhet të merremi. Me ata doktor, po deshe, unë ti fala që në fillim, trajtoj më keq se Josef Mengelen, quaj kriminel luftë po deshe dhe trajtoj si të duash. Por në qoftë se ne, vetëmi medium opozitar që kemi ngelur, duhet i themi publiku të vërtetën, kjo është e vërteta. Nuk është e vërteta që na pas kanë bërë krime 5 doktor, se çokan pacientët e klinika private, kur këtë punë bëjnë ndoshta 500 apo më shumë doktor në QSUT, dhe po, me 100 doktor në gjithë Shqipërinë. Po patjetër, dhe secili prej këtyre 500, një sekond, secili prej këtyre 500 mund të jenë 500, mund të jenë 5 milion, ajdu të ngelet, ajdu të, nuk ka të bëjë raporti. Ajdu të, nuk i mbroja. Edhe kriminelli ngelet kriminelli. Një sekond, Zoti Dasho, mjekësia, ndryshe nga policia, është një pjesë e shoqërisë që ka tjetër qasje dhe tjetër burim. Ndryshe nga gjithë industritë e tjera, nuk ka të njëjtën mënyrë funksionimi. Dhe në fund fare, raporti është personal midis pacientit dhe doktorit që e kuron. Dhe nuk do i kërkojmë llogari Ogerta Manastirliut për çdo pacient që vdes. Mund ta diskutojmë apo Ilir Beqës që ka vrarë me mira shqiptar dhe nuk do të dim kurrë se sa shqiptar ka vrarë në momentin që hoqi barnat europiane dhe na futi barna pakistaneze, indiane dhe bangladeshase. Sepse sigurisht e mbron sistemi. Çështja është që secili prej këtyre mjekëve mund na thoshte që në fillim mund t'i ndihmonte ata njerëz që mos e bëj këtu, nuk punon kobalti, mos u fut fare këtë kjo dhoma. Mund bënda atë që bëri Ardian Hoti, drejt që e mori. Mund ta linin gjithë punën. Mund ta linin gjithë punën. Me përkufizim. Mund ta linin. Mengele nuk ka. Po jo, pra ka më keq, ka më keq se Mengele. Ka më keq se Mengele. Ta themu pse ka më keq se Mengele. Sepse Mengele të paktën nuk ja bën të gjermanëve atë. Këta ja bëjnë shqiptarët vet. Ja bëjnë fisit vet, komshiut vet. Është më keq se Mengele. Po është pra më keq se Mengele. Është. Mirë, rregull. Atëherë më keq se Mengele, trajtoj më keq se Mengele. Trajtoj më keq se Mengele, mua nuk më dhimbset. Në qoftë se aty mjeku i provohet, qoftë edhe një nga ato akuza për të cilat akuzohet, unë jo vetëm që nuk e mbroj, por edhe pa që të ndonjë. Një shkurt, të lutem. Do e ketë fjalën Fabiola Pasho, por kam vetëm një ndërhyrje të fundit. Ti provojnë ato akuza, ju thoni, ata akuzohen vetëm për shpërdorim të tyre. Për shpërdorim të tyre, në Shqipëri, mund të akuzosh 130.000 antarë të administratës. Çdo gjë është shpërdorim të tyre, nga shkuarja në punë në 80 dhe jo në 8 është shpërdorim të tyre. Që kjo është një talje spektakolare. Flavio, ta akuzosh një kriminel lufte, një kriminel paqe. Unë hapa ndërhyrjen time me këtë shprehje. E ke i natin me këta doktor, ju në studio, gjithë shqiptarë. Po s'kam i natun më, jo, s'kam i natë. S'është që i natë kjo. Po i natë po shprej në këto raste. Po e më s'është i natë është ashtë të tim. Po mirë, unë po të them, me këta arsvetim, unë po ta pranoj arsvetimin, e fillova ndërhyrjen time duke ta pranuar arsvetimin. Dhe të them, Flavio, me shumë, unë nuk kam asgjë në dorë, se si jam asë gjukatë të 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 por të them, me atë që me konsentin dhe me atë që mund të them unë një bisedë dhe një debat, po do them meri dhe trajtoj, po deshet si kriminal lufte, mua nuk më vimsen. Sepse në qofë se ka bërë ato gjera që akuzohet, nuk e meriton, jo mbrojtjen time, meriton që... E qartë, ideja. Tani... Qëfar të them tani? Por, neve këtu të kësyritëve, që është i vetëmi medium opozitar që ka ngelur kësaj shoqërie, kemi për detyrë që të tregojmë ujshin dhe jo gjurmë. Po, dhe ujshit janë ata që kanë thasht. Ujshit janë ata që kanë vjedhur parat e kobalt terapisë dhe i kanë vendosur në rrezik pacientët, personeli shëndetësor dhe çdo person tjetër. Ujshit janë ata që vodhën 500 milion euro me koncesionet. Po. Ujshit janë ata që lanë të shkatrojë urgjencën mjekësore. Ujshit janë ata që kanë bërë të gjitha ato që ne i kemi analizuar, kemi vite të tërë që analizojmë këtë detyrë të vetë. Po, pa tjetër. Prandaj, me këta duhet të merremi dhe unë detyrë ime. Jam dakord, me gjithatë, një sekondë dashë, të lutem. Jam absolutisht dakord me ju, por nëse unë shkoj të ushtaraku dhe mjeku më kap si gazetar dhe më thotë shife që ka paraturën e grafisë, si e kemi në gjithë vetë me nga tribanë. Shife pak. Edhe ka këtë qasje mjeku, ja heq kapelen dhe ai let bëj çat mundet, se e di unë si e zgjidh hallin tim pastaj. Por nëse mjeku e prish vet aparaturën dhe më thot
te klinika ime private bëjmë grafi,